Schon von der. Hade die Brand. Ajde, di branë që ata një jene bocit, me pas ditë dhe bocit, ja kësha thyja 3-4 vëllën kryu. Telshoj fenin në ashtë apubuat vuaj azok. Mos për të bëmë të qur. Në ashtë azdijet. Kur ti tha në dy tjera të bëmë të qur. Hajde njështë tja thejna Dordit, dy vonë, kytë ja thejna Dordit. Ade, ade, o, oh, falem dirit. Me vlamë. Mondi, faleminderit shumë Mondi. Bushi. Faleminderit Bushi. Fatjan, faleminderit Fatjan Grenoj. Hajde njerëz, hajde në trenë, në sen, shonë, hajde në matër, hajde. O, alo, maturin, qëmë në dikush maturin, se alo, maturin, po se kam. Maturin, si dën, maturin, vuuu, dhije se kam u kolë në aja këjtë, sonte. Bushi, faleminderit Bushi. Ade mëtë ne! Sefer, ade sefer! Bulza, qa me bosh nësh, falim dhe jetë edhe për like, falim dhe jetë shumë. Ja, na myti. O, oh, filikoqi. Ja, Dordi, na myti, Dordi. Dardo da në Arblon, po në shohë Arblonin, as maturin, as Arblonin, se këna po halon. Hade shënë në e kush në e matara në Arblon, hade be. Hade njerëzë dhe ju që jeni anej ka Dordi, hade t'ja thejna një dy vu në kry Dordit, se kogja mirë kam i najtë. Hade o një minutë, o një minutë i kena ku. Faleminderit shumë. Ja, Dordi, na myti, Dordi. Jo, Dordi, unë kom lujt e dhënën me zdi sopë, gjithë po hupi, se spikamën e donatur të furtë, sigur jo. Boce, a, boce, a këne i dëllë. O, bat, me pas ditë, o, ty t'i kësha thujt dhe vënë, kërju. A, gënë, nëra, faleminderit. Dibran, faleminderit. A, dhe mëtë, dhe mëtë, dhe mëtë. A, dhe mëtë, dhe mëtë. U, valohë, er janë tim, dash aeroplan, dash mëtër. O, dhe, o, tënë, o, dhe, o, tënë, që në mëtër, o, tënë. Që e muje. A, gëmë, falim dhe jetë. Kësë mëtë, këna me lusë sonte, e zë më stanin. A, gëmë, falim dhe jetë shumë. Falim dhe jetë për parfima. Blend, faleminderit o Blend. A gonora faleminderit. Hajde athej na dy vu në kry, o njerëz, hajde athej na dy vu. Hajde, hajde. Dibrani, trenin e nisi Dibrani ta zemrën. O ta zemrën. Na zoni. O faleminderit. Hajde njerëz, hajde të morëm lojën. Hajde, hajde. A, faleminderit. A, dhe që tash. A, va, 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 va. Dibran, faleminderit shumë të o zemën, ej. A, Dibroni kë ka i qartë, Dibroni. Faleminderit njës krejtë për likes, për gift, o faleminderit shumë gjithë, zotë i olof, bereqet, jaftuft, bereqetin, u bufshi miliardera, u bufshi. Ja pra, shikues të ndërruar. O dartë, mësë janë tua që tu? Ja, ja. Pudes. Hajde njerës, falim ndërë. Tashti e shikujmë Dordin. Edhe dy vunë gry. Ah! Oh, ti bravë. Bravo, bravo, bravo. Aci, ma ka. Ka këtë ma ka thuj, kesh, vuj e në kërdi. Mondi, uj, ka falim ndërë, shumë, shumë falim ndërë.
Dibran. Hajde tash milin kry, ja? A, milin kry, njerëz. Sholas, nuk ma gjuni. Hajde njerëz, te bujnë adordin me mil. Njerëz, hajde te bujnë adordin me mil, krejt. Dibran, o, Dibran. Hej, Dordi. Qërse do vot ka hinë vesh, mës për nëzete për të rritët në i zëgë mrena. E që dijet. O, Dibran. Dibroni në përshëndesëm me zemër, faleminderit shumë, Dibran. Hajde, bush, Dordi. Bush, bush, faleminderit, bush. Hajde. Hajde njerëz, hajde. Gëmnije, përshëndetje, Almir, përshëndetje, Almir Vocaj. Hajde njerës, tja derdhëm dordit milin në kyry. Te bujna dordin Kasper, te bujna. A, va, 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 va. Man City forever, përshëndetje. Tash ta qëj raketën, dordit M07. Hajde dordit M07 i shqyën fa rakete. King, përshëndetje. Hajde njerëz, hajde njerëz, hajde njerëz, hajde. Gjuni në i tren, hajde njerëz, hajde be. Hajde më së mleni me hupë, pojë. Dibran. Dibrani, ta o zemë, Dibran. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, Laçko. O, Dibran. Lerëm, përshëndetje. Sad hatë bukën, përshëndetje. Ja, pra, dardi kismet, mullon me... Hajde njerëz, hajde, në qëni në i sani. Hajde njerës, hajde të këshyrëm. Përshëndetje Haldane Freses. A? Spo di me letë zubash a zotin. Haldane Freses. Gjashdhejt, përshëndetje. Hajde njerës, gjunin në sajno njerë, gjunin. Butapeshti, përshëndetje për Butapeshti. Valoj, zdi tash ish me lezu, ej, ma bën halal. Hadë një zune, një raket. Gjermanisht prelegujnë, no? Hadë njerës, gjuni gifta. Se ka me derë dordi milin mikry. Mos ma derë një mu milin mikry. Gjengezis Moli, përshëndetje. O, Dibran. Në atë, përshëndetje. Të veqë ku donë. Të me ja përshëndetje, Enes, përshëndetje. Adama, të përshëndetje. Faleminderit shumë. A në qënë në e tra, në njerës. Rilin Shola, përshëndetje. Përshëndetje të jara njëzë. Hadë njerës, hadë të jam borëm lojen. Hadë njerës, dordi nëse hupë, si të loj ka me derë mirë për mikry. Porzit i ka thy dy vo për mikry. Ta është edhe mili. Ka mu bu, Kasper ka mu bu. E dëmë përshëndetje, shqipet përshëndetje. Hadë njerës, gjuni, gjuni nëse, në njerës. O, mondi u i ka treni, quf, quf, o, mondi të o zemrë, shumë faleminderit, mondi. Hadhe me njerës. O, luje, një tek luje është tash, luja por është, e fundit. Hajde njerës, hajde njerës. Hajde njerës, veç luje në fundit njerës t'ja murëm, hajde t'ja murëm luje në fundit. Dhe natë përshëndetje shkupit. Quf, quf, fihu. Aris, hajde, o njerëz, hajde, në qanë, në qanë, njerëz. Hajde t'ja murëm, hajde sekundat e fundit. Përshëndetje Mitrovica. Qëndrim Luka, faleminderit, qëndrim, shumë faleminderit. Hajde në i trena, në Erblana, hajde në i sen, në gjunë, njerëz, hajde në gjunë, në i sen. Blenë, sa roqë, faleminderit. Mondi, Luka, faleminderit. Faleminderit, sa roqë. Hajde, hajde t'ja murëm, hajde, hajde. Hajde në i matër, hajde trena, në i sen, në qanë, Oh, no! No! Treni!
Faleminderit. Hadi Moni yer, hadi yer, hadi son out. Hadi Moni, son out. Çok iyi Moni. Moni Musmat. Hadi son out. Wow! Dibrani! Dibrani, nu găși normal ce-a capul Dibrani! S-a juit de poș! Dibrani, nu găși normal, ei! Galaxia, zici ca cheia e așa ca și voi. Că... Faleminderit shumë, kajt edhe për like, edhe për gifta shumë, faleminderit. Tash t'kini me po, Dordin, t'u lon mil. Vet deshti, vet i zgjidhi regullat, vet i zgjidhi dënimet, edhe vet i hangër. A, Dibran! Dibran, shumë faleminderit, trujt zotit trujt, faleminderit shumë. A pet e ondës, këndi bronit. Shumë faleminderit, krejtë faleminderit shumë për like, se për gjithë shka. Për gifta, faleminderit Mondin, Blenë Saroqin, Diberonin, aty miq Diberoni, ka godit me një galaksi. A, ushatirat një unë, ushatirat. Ushatirat një unë, ushatirat. Diberon, Diberon. Se këmë vërdi di brem piti e. Ate, lojën e fundit njerës me imullo. Edhe një me imullo, caj si tu. Edhe një, caj si tu, kina me imullo. Ma u bre, qysh me imullo njeri. Me te isha vesh. Juve. Qëpe, qëpe, te isha vesh. Ate, lojën e fundit. Lojën e fundit. Se ka me hidon... Son qa, hajde son qa. Dibran, o Dibran, ta o lëshkën, o Dibran. Hajde Dibran. Dibran, më shuja ne, o Dibran. Me dashnurin ka me hidon disa shë dhe paket. Kjo është loja fundit njerës, me himu lo me tesha. Kjo është dënimi i rëmë, me himu lo me tesha. Dordin e bënëm, gjysh e bënëm plak, e zbardhëm, krejt e zbardhëm. Ka, e familen. Ta është të shtina mullo Dordit. Ajde bre, son qa, o Dibran, ajde o Dibran, mo o Dibran, më zhuj. Dibran, shumë je i qatë, faleminderit, shumë hej. Jurgan, faleminderit, Jurgan. Jurgan, faleminderit. Son qa, ajde son qa. Respekte, Blenë Saroqi, Mondi, faleminderit, krejde, krejde faleminderit. Loja fundit është kjo Dordit, okej, loja fundit. Son qa, ajde son qa, një tren, o son qa. Dordi u bët gjësh. Ua, misa dardë, pa që gjithë. Sun qa, arde e sun që. Dibran Loqë këtë kam, më zhujt Dibran anë. Dibran Loqë ka jam, më zhujt. Dibran poshë zëtë si nuk zhujnë anë. Na kaloj, Dordi, na kaloj. Pa, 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 pa. O njerës në aeroplana, në galaksia, në trena, në sen. Hajde, këshërën e Dordin, tu lo me tesha vesh. Me bëtë qëllë, Dordin, krejt. Luja e fundit është kja. Hadit në i tren, hadit në i tren. Tekstim, një raket, hajde i shola një raket për gjuni, i shola së pëmë fëllerat një me mjep shpreza këtu. Mosë më jep një shprehje sa këtu më ma kanë përran mu. Sonç, hajde sonç në tren, o sonç. Dibrani aty përsëri miq. Me shota Dibrani përsëri aty. E falenderoj nga zemra Dibrani miq aty. Ja pra i kuestë ndëruar aty. Jurgen, faleminderit Jurgen. Sonç, hajde sonç. Dibrani gjonte aty me një shotë. Mondi Ujka, të përshëndesim nga zemra Mondi Ujka, faleminderit shumë, faleminderit. Do të shtim Dardin në tush me tesha vesh, dhe do të bëjmë qull, do të bëjmë Dardin ati miq. Ja pra që kështë të ndëruar, kjo është një show që nuk e kini parë Dardin më parë nështë më herët. Bravo, Dard.
Dordi ay Hadi gel hadi hadi. Hadi hadi. O Dibran. Dibran, Dordi ubu çıl. Ubu me vu, ubu me mil, dhët me hi mu lo kjo. Kjo dhët me hi mu lo, dhët me bu një tësh me tesha, dhët mu pasru kjo njerë. Dibran. A dhe njerës, falim ndërët krejtve, ju falim ndërët krejtve. Jurgen, Jurgen. Kjo njoni pëthet, kam me të bu krelon me duqa mi kryu atë. Spedon, fajnde e spedon. Adi një trenë njerës, a nej materë, a nej sen shene. Njerës, adi të mujna dordin e të shtina në tush. A, shpejt, jetu rrit, dordi jetu rrit, shpejt. Adi një materë, njerës, një materë në shene. A nërë plana. Ma ndi u i ka faliminderit, ma ndi u i ka për boksa faliminderit shumë. E falenderojmë edhe Dibronin edhe njëherë se ajna ka rritë ketë po e në atë goti. E falenderojmë shumë Dibronin. Ja, o loqken Dibronit, e ose do lanej. Respekte, respekte. Aj, ko ka zemrë gjonë të këta. Aj, Dibronit. Dibronit është shumë zemrë në mundhe ko, Dibronit. Në Allah, po. Allah, liko. Vesh kusht ja ko i njënë të valoj. Blend Saro që të të zemrën, shumë falim dhe Blendi, edhe Blendi më ka supportu shumë, sa dosë të jemë majmire. A, doshin të më mujtë, bëj, falim dhe bëj, të këse fëllovin. Baby, mërë më falim dhe, bre, baby, bre. Hajde që tash, hajde njërë. A, mundi, ujkas, fëndën, falim dhe. O, një tratë, a, trejnin. Sa, yes. Yes, Suncho! Yes, Suncho! Got it, baby! Kaka. No, Suncho! Yes! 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 Chuma imulo! Suncho, baby! Yes! Yuhu! Kaka, sham kambu, hey! Dibran, ta lëshken, Dibran! Dibronit, ja o loqken. E buna be, mus me gjullë, Dibronit. O ja o loqken. Merë tushin. Ej, merë tushin, ej. Ajde, Ja, su duft, to me ma bu njeza. Kuu, Ajde. Ajde, o njerë. Oh. Krejt. A që do ti e pa leo pa nga kryt me mu. A me leo? Ajde njerës, bani krejt. Oh. Aj, kuu, ej. E, kështë në më rristë në nullë. Ja, së buë që ka e së buë. Sonë që, pëmderit. Po brez më dhe ujë, e, për dhe dhe ujë. Pëmderit. A, katile, qënë ke bërë. A, më katile, qaj bërë. Shpirë të zemë. Ajde njërës, o shpirti, loja krit! A për të mo? Ja, ja, o krit, për mo, ja, o krit, ja! Kur du shlujnë apet, falimderi shumë, falimderi, të koni dhe lojnë asë shumë pas të njëra. Krejt, falimderi shumë, shumë do... Krejt e respektoj, shumë faleminderit. Dibinori. Ke loja shumë e mirë. E hopëm da i dorë. Shumë faleminderit të piti. Edhe ty të përshëndes dorë di kalëm shmirë me loj tjera. Ajde, faleminderit shumë e. Krejt e faleminderit për likes, për gifta, për krejt e. Shumë faleminderit, krejt e njës. Faleminderit të piti.
Tuk, tuk, aliu și mie, cred, une două, dar sunt aș dă ne-am uleau. Ale.